Nderuar kryetari, seancës, nderuar deputet, së pari kërkoj ndjesë për mungesën gjatë diskutimeve të mëparshme për arsye të një takimi që zhvillohej me ministrin e Hollandës për sigurinë dhe drejtësinë, takim që vjen pasi vizite po ashtu të rëndësishme në Francë, të cilat na dëshmojnë edhe herë që partnerët tanë ndërkombëtar vijojnë të kenë një mbështetje të jashtëzakonshme për reformën në tërësi, për reformën në drejtësinë veçanti dhe për policinë e shtetit dhe organet e tjera ligjzbatuese të këtij vendi, të cilat po përballojnë një volum të jashtëzakonisht të rëndësishëm pune, barre dhe përgjegjësie, edhe në kushtet të një klime politike jo normale të shkaktuar nga dalja e opozitës nga parlamenti, zgjedhja rrugës në vend parlamentit. Megjithatë nuk duhet të ndalemi në aspekte politike të situatës, duhet merrem thjeshtësisht dhe shkurtimisht me thelbin e ndryshimeve që propozohen sot në ligjin për vlerësimin kalimtar dhe periodik të punonjësve të policisë së shtetit, gardës së Republikës dhe shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme. Dihet që vlerësimi i punonjësve të organeve ligjzbatuese në varësi të Ministrisë së Brendshme është një prioritet i rëndësishëm, i cili përbën një kusht të rëndësishëm për suksesin përfundimtar të reformave të mëdha që janë ndërmarrë në vend dhe kryesisht për reformën e drejtësisë. Pa një reformim të thellë edhe në fushën e policisë, reforma e drejtësisë nuk do të ishte e plotë. Kështu që ligji i miratuar në vitin 2018 për vlerësimin kalimtar të punonjësve të strukturave të policisë shtetit, gardës dhe SHÇB-s është një rëndësi të jashtëzakonshme dhe qëllimi i ndryshimeve të ndërmarra së fundit, të cilat janë propozuar sot dhe për cilin kërkojmë dhe miratimin tuaj, lidhet me përmirësimin e procesit, bërjen e tij më dinamik dhe përfundimin e tij në kohën e duhur. Mekanizmi i parashikuar në ligjin ekzistues parashikon ngritjen e një serie të tërë organesh vlerësimi kalimtar të punonjësve të institucioneve varësi të Ministrisë së Brendshme. Sipas këtij modeli kaskad, vlerësimi kryhet në tre faza, ku çdo fazë vlerësohen afërsisht 300 në të parën, 3000 në të dytën dhe 9000 punonjës në të tretën. Për kryerjen e këtij procesi është parashikuar dhe ngritja një serie komisionesh dhe sekretariatesh teknike mbështetës, të cilat janë përgatitur 30, 90 dhe 270 që shkojnë pra rreth 390 persona të cilët do të merren me kryerjen e vettingut në policinë e shtetit, njerëz të dedikuar me kohë plot këtij procesi. Problemet kryesore që lidhen me këtë model që është ende në fuqi janë koha, kosto dhe krijimi një gjendje disi provizore në motivimin e një personeli të madh të policisë së shtetit, i cili shkon rreth bashkë me gardën dhe me SHÇB-n, shkon rreth 13000 punonjës. Vëllimi i punës që kërkohet për të bërë vettingun e punonjësve të strukturave të Ministrisë së Brendshme është i ngjashëm me atë që kryhet për të bërë vettingun e punonjësve në sistemin e drejtësisë, pra një volum shumë i madh. Dhe të gjithë jemi të qartë se sa kohë, sa volum ka marrë vettingu i punonjësve në sistemin e drejtësisë, i cili për hir të vërtetës duhet të thënë që ka patur një mbështetje të jashtëzakonshme si nga institucionet kombëtare, por edhe nga institucionet ndërkombëtare. Deri më sot, pra ju dini se kur ka filluar vettingu në sistemin e drejtësisë, kanë kaluar rreth 111 persona kanë kaluar procesin. Dhe në qoftë se në sistemin e drejtësisë janë rreth 800 persona që do të nështrohen procesit të vettingut, në sistemin e Ministrisë së Brendshme ky numër është rreth 13000 veta. Dhe problemi themelor që lidhet me këtë situatë ka të bëjë me kohën e cila është në dispozicion për të mbyllur procesin e vettingut. Sipas ligjit aktual, procesi i vettingut për 13000 punonjës të Ministrisë së Brendshme duhet mbyllet në marsin e vitit të ardhshëm, ndërkohë që procesi ende nuk ka filluar. Dhe praktikisht është e vështirë për të mos thënë e pamundur që ky proces të mbyllet ashtu si kundër ligje parashikon pra në marsin e vitit të ardhshëm. Kjo ka qenë një nga arsyet bazë e cila ka motivuar edhe kërkesën drejtuar qeverisë, e cila sot është ndruar në projekt ligje dhe kam rritur në parlament për të bërë disa ndërhyrje në ligjin ekzistues për vettingun. Duhet të them që në fillim që ndryshimet e propozuara nuk prekin as pak thelbin e procesit të vettingut. Përkundrazi, është gjithë ndryshimi bëhet vetëm në shërbim të një procesi më të shpejtë dhe më të vendosur. Një arsye tjetër që ka të bëjë me kërkesën
për ndryshuar ligjin lidhur me volumin e madh administrativ që kërkohet për të realizuar atë. Kërkohet që rreth 240 punonjës me kohë plot nga strukturat e policisë dhe të shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave të shkputen nga funksioni i tyre bazë dhe të dedikohen vettingut në me kohë plot. Pra që është një volum shumë i madh administrativ dhe këtij volumi administrativ ish bashkëshoqërohet edhe një faturë jo e pa rëndësishme financiare e cila shkon rreth 3 milion dollar kosto e procesit, kosto e parashikuar e këtij procesi. Çfarë parashikohet për ndryshim? Së pari propozohet që punonjësit e SHÇB-s, e cila është strukturë e dedikuar për të kujdesur për integritetin e policisë shtetit Gardës Republikës, të kalojnë vettingun në fazën e parë të tij. Ligji aktual parashikon që SHÇB-ja të kalojë në një fazë dytë, jo në fazën e parë. Ne propozojmë që SHÇB-ja të kalojë në fazën e parë me qëllim që SHÇB-ja të shndërrohet në aktorin kryesor të procesit përmëtej. Ashtu sikundër e parashikon dhe ligji organik i saj, si strukturë e cila, siç e përmenda më parë, është ekziston për të kujdesur që policia e shtetit dhe Garda Republikës të jenë struktura të pastra me integritet dhe të angazhuara vetëm në shërbim të ligjit dhe në asnjë lloj shërbimi tjetër. Vlerësimi i fazës së parë do të mbetet i padryshuar siç është, pra do të kryhet nga një komision i jashtëm për 15 anëtarësh dhe një staf teknik për 15 personash. Komisioni i jashtëm ndërkohë është ngritur dhe ka filluar punën e tij dhe kjo ka shënduar praktikisht edhe fillimin zyrtar të procesit vettingut dhe pritet që një kohë të shkurtër të fillojnë të hapen dhe dosjet e para të drejtuesve të lartë të policisë së shtetit të Gardës Republikës me qëllim që rezultatet e para të procesit të jenë të prekshme në një kohë shumë të shkurtër. Ndryshimi i dytë që propozohet qëndron në faktin që SHÇB-ja do të shndërrohet në një strukturë e cila do të kryejë mëtej vettingun për pjesën e mbetur të policisë së shtetit, pra fazën e dytë dhe të tretë, për punonjësit e nivelit mesëm dhe atyre të nivelit bazë. Pra ndryshe nga sa parashikon ligji aktual, ku ky vlerësim në fazën e dytë dhe tretë do të kryejë nga struktura ad hoc, ky vlerësim me propozimet e bëra duhet kryet nga vetë SHÇB-ja. Ne besojmë fort që këto ndryshime kanë disa avantazhe. Përveç faktit që ja sjellin kohë gjithë procesin, dhe nuk bëjnë që na skadoja fati pa bërë pothuajse asgjë, këto kanë një impakt të rëndësishëm. Së pari i takon që lidhet me standardin e njëjtë që përdoret. Duke përdorur SHÇB-n si strukturë e cila do të bëj vettingun për pjesën e në fazën e dytë dhe tretë, pra për trupin e nivelit mesëm dhe tul drejtues, do thotë që të ruhet i njëjti standard vlerësimi, por mbi të gjitha të shkurtohet shumë koha për arsye se SHÇB-ja, duke qenë se është vetë aktori i këtij procesi, do të ketë në dispozicion në kohën më të shkurtër të gjithë bazat e dhënave dhe informacionet e nevojshme mbi bazën e cilave kryhet fakt vettingu. Dhe shkurtojmë një hallë të ndërmjetme, se SHÇB-ja në rastin aktual do ta pasonte informacionin te komisioni i vlerësimit dhe ky do të bëjë vlerësimin. Nga ana tjetër, procesi garanton pavarësi, paanshmëri dhe nuk ndryshon asnjë nga as kriteret dhe as procedurat. Dhe ky është pohimi themelor që duhet të kemi të gjithë parasysh, që me gjithë ndryshimet e karakterit teknik dhe administrativ, thelbi i procesit mbetet i paprekur. Pra, kriteret dhe procedurat e vlerësimit mbeten eksaktësisht të njëjtat. Por, si thash, koha në dispozicion ose koha e nevojshme për të kryer vlerësimin shkurtohet në mënyrë të konsiderueshme për arsye se do të përdoren arkivat e vetë SHÇB-s për ta mbyllur këtë proces në kohën më të mirë dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Pak a shumë këto janë ndryshimet themelore që propozohen të nderuar deputet dhe ju propozoj që ta votoni pro këtë ndryshim me sigurinë që ndryshimi i propozuar sjell shpejtësi, sjell vendjen kohë të procesit dhe ruan të njëjtat parametra të parashikuar nga ligjvendësi në ligjin e mëparshëm. Faleminderit.